Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, duke qenë se pyetja më e shpesht të gjithë klientëve të mi është a ngrin mjalti apo jo, por fjala e dur është a kristalizohet një mjalt bio apo jo. Natyralisht që një mjalt i bërë nga bleta pas një lloj ndërhyrje nga bletërrisit kristalizohet ose ka lënë atë procesin e tij të kristalizimit gjatë sezonit dimror. Por a mund të falsifikohet mjalti i kristalizuar? Normalisht që mund të falsifikohet, sepse e dim që mjalti kristalizohet nga prezenca e saharozës, e cili është sheqeri që ne konsumojmë për ditë, nga lagështia, edhe temperaturat e ulta që bën sjellin kristalizimin natyral të mjaltit natyral. Pra, lind pyetja përsëri për pjesën e mjaltit që tregtohet në markete ose mjalteve industriale ose mjalteve të produkteve jo bio, pse nuk kristalizohen? Është shumë e thjeshtë, pasi metoda më klasike e dekristalizimit të mjaltit është futja e mjaltit në ujë të ngrohtë të enës, siç në këtë rast është kavanozi, edhe derisa të kthehet në gjendje të lëngësht. Pra, mjalti në gjuhën vulgare, si t'ju a them, thjesht zihet deri në temperatura 67 gradë, derisa të sillet në gjendje të lëngësht, edhe në gjatë zierjes së tij humbet gjitha vlerat e mundshme që ai ka. Natyralisht sill pasojën që mjalti nuk kristalizohet. Pra, një ndër arsyet është kjo, pse nuk kristalizohet mjalti që tregtohet në qendrat tregtare, sepse njerëzit i druan faktit që mjalti që ngrin, që nga pamja e tij ose kur kristalizohet, mjalti t'jep iden që sikur ka sheqer. Që në këtë rast, për shembull, është mjalti që unë prodhoj, siç e shohim, mjalti është i kristalizuar totalisht. Edhe po ta marrim me lugë, do i japin atë ndjesinë sikur është mjalt do më thonë produkt jo natural, por ky lloj mjalti do më thonë ka kaluar procesin e kristalizimit dhe jo për shkak të saharozës, por për shkak të lagështisë që përmban ky lloj mjalti. Pra, në enën tjetër kemi mjaltin i cili akoma nuk është i kristalizuar. Si ta shohim, ka filluar procesi i kristalizimit, por akoma nuk është përfunduar. Dhe ky mjalt është mjalti që unë prodhoj nga bletët e mia. Ndërsa në këtë rast kam marrë një mjalt marketi i cili tregtohet në market. Dhe po ta shohim, gjendja e këtij mjaltit është likuide dhe nuk ka ndryshuar. Pra, ky është një mjalti që tregtohet në market dhe po ta vini re, domethënë mjaltet e marketeve zakonisht nuk e kalojnë procesin e kristalizimit për arsye se është përdorur, mbi ta është përdorur metoda e dekristalizimit që ai mjalt mos ngri kurrë, për arsye se të gjithë blerësit mendojnë se mjalti i kristalizuar nuk është mjalti natyral, por përkundrazi. Por pyetja që unë i ushtroj vetes dhe kam bërë kërkime është, domethënë, pse mjalti kalon procesin e kristalizimit, se flas për produktet e mia, të cilat unë e di që janë produkte natyrale, por pyetja që unë i ushtroj vetes është pse mjalti dhe kristalizohet tek enët që unë i mbaj. Zakonisht unë përdor enë qelqi për arsye të
ruajtjes cilësisë edhe pastërtisë, sepse qelçi e dim shumë mirë që nuk lëshon mbetje apo pesticide të ndryshme dhe e mban sa më pastër produktin në të. Pra, vim të pyetja që unë i bëj vetës, të më thëmë pse këtu kristalizohet edhe tek hojet ose tek kornizat, mjalti qëndron i dekristalizuar ose i likuid ose i langshëm. Atëherë nga kërkimet që unë kam bërë dhe nga ato që ka, kam lexuar dhe një urit e madha gjatë eksperiencës, është sepse mjalti në momentin që është në kontakt me ajrin, thith lagështin ajrit, që është në shumë raste, mjalti mund të edhe të thartohet, edhe të prishet në momentin që ne hapim dhe mbyllim shumë shpesh herë pjesën e vazës së mjaltit. Në këtë rast për shembull është qelqi. Por gjithashtu është edhe lagështia, për arsye se siç thash edhe pak më përpara, lagështia e ajrit thithet domethënë shumë nga mjalti, ose dhe lagështi të tjera që mund të jenë lagështia e ambientit e tjerë. Ndërsa për sa i përket në kornizë, mjalti, kam lexuar diku në një libër dhe informacion paraprake që kam marr, mjalti në enë shumë të vogla nuk dekristalizohet. Do të thonë, nëse sasia e mjaltit është e vogël edhe e vulosur, mjalti nuk do të kristalizohet asnjëherë. Dhe kjo është arsyeja sepse mjalti në kornizat e bledhës nuk kristalizohet asnjëherë, për arsye se mbahet në enë shumë të vogla, siç janë gjashkëndshat që ndërtojnë bledhët tek kornizat, dhe vulosja e tyre që normalisht heq çdo kontakt me ajrin apo lagështin që mund të ketë ambienti, ajri e tjerë. Pra, do të shohim të treja mostrat. Mostrën e kristalizuar do t'i hedhim në pjatë për më shumë demonstrim. Pra, kjo është mostra se si duket mjalti i kristalizuar, ose mjalti i cili ka krijuar, ka kaluar procesin e kristalizimit. Duket shumë jo likuid. Kjo është mostra e mjaltit të cilit akoma nuk e ka kaluar procesin e kristalizimit, por po ta shihni me vëmendje, ka filluar procesi e kristalizimit. Ndërsa ky është mjalti i bler në një qendër tregtare dhe mund ta shihni shumë mirë që gjendja e tij është shumë likuide, ngjyra, pastërtia e tjerë, edhe ndryshon nga mjalti që unë prodhoj dhe ngjyra dhe shija dhe aroma. Por nëse do t'i marrim, domethënë tani që pam formën, nëse do t'i marrim të tre mostrat e mjaltit, domethënë mostrën e cila është ka kaluar procesin e kristalizimit, po ta kthejmë kështu, kjo nuk derdhet, siç mund ta shihni. Po t'i marrim të treja këto mostra dhe t'i kalojmë në procesin e klasifikimit të mjaltit, domethënë natyral apo produkte të cilat janë jo natyrale ose disi industriale. Të dy këto produkte do t'a kalojnë me sigurin 100% për produkt bio,
dhe mjalti i cili ka kaluar procesin e kristalizimit dhe mjalti i cili akoma nuk e kaluar. Ndërsa po të marrim pjesën e mjaltit, të cilën nuk është kristalizuar dhe nuk ka për të kristalizuar ndonjëherë, sepse në të është aplikuar dekristalizimi, ky lloj mjalti i cili tregtohet nëpër markete, unë kam bë prov, ju mund ta shihni edhe në videot e mia të tjera, se kur bëj provat e mjaltë që unë prodhoj me mjaltin e marketeve ose shizu ambulant që unë kam ble gjatë rrugës time si bletritës. Pra, asiher mos u mashtroni me faktin që mjalti që ngrin është mjalt jo natural. Sepse mjalti natural, siç thash dhe më përpara, varet, domethënë kristalizimi varet dhe nga kullota e bletës, që do thotë përveç lagështisë edhe përqindjes së saharozës, mjalti varet dhe nga kullota që shkon bletat, që do thotë ka kullot ne quajmë pjalmi që mjerë mbledh bletat tek lulet, edhe ka kullot e cila e mban mjaltin e saj të pa kristalizuar, ka dhe kullot e cila procesi kristalizimit vjen shumë më shpejt se kullotat e tjera. Por, gjithmonë, mjalti natural e kalon procesin të kristalizimit gjatë sezonit dimror, për arsye se bie nën temperaturat natyrale të mjaltit që janë mbi 10 gradë Celsius, sepse në momentin që temperaturat e ajrit kalojnë bie 90 gradë Celsius, atëherë mjalti fillon të realizojë procesin e të kristalizimit. Pra, kjo ishte pak informacion miq midis mjaltit të ngrirë ose të kristalizuar dhe mjaltit jo të ngrirë, gjendje likuide ose mjaltit të cilët kanë kaluar procesin e dekristalizimit. Faleminderit që më ndoqët.